Plani i Krasniqës. Kjo hapsirë me vëri dhe me bjeshk, me livadhe dhe ara pjellore, me kodrina ledhatuese, pyje, lumenj, lëndina alpine, plot mrekulli. I dëgjuar për historinë e kohëve të hershme edhe deri më sot, për burra në zë, në mençuri dhe trimëri, për vajza dhe gra të dëgjuara, trualli tipik i poezisë dhe virgjëreshave, të plani me banor fistik dhe bujar, me shtëpi të bukura, rrethuar me pemë, me fushën e prerë, gjere gjatë, me vija ujmbledhëse, apo ujësjellëse, i blertë në pranverë, verë e vjeshtë. I zbardhur në dimër, si kur tharet, ejani, ejani. Të plani, nis nga bregu i Valbonës dhe shpatulla lindore e digës së hidrocentralit të Fjerzës. Zëfill me vendbanim arat e lumit Buz Valbonës me lartësi 180 meter mbi nivelin e detit dhe në kodrën e Dushajt me lartësi 458 metra për të shtrirë në fushën e të planit me shtrirje të lakmueshme në një lartësi 300 meter mbi nivelin e detit. Fusha e të planit, kjo tokë tulin me dhe livador të zi apo të kafejt livador, ka qenë dikur më së shumti gjol, i kthyer gradualisht në kënet dhe pastaj në një rafshin. Sondat, edhe në 150 meter thellësi, nuk kanë kapur shkëmb. Të kërkosh rënjët e të planit në histori, të duhet të kërkosh për gjurmët e vendbanimeve, kur ndërtimet ishin të vendosura mbi shtyllat në gjol, kur kodrat e ponarit të Lekës ishin të ndritura me qytetrim, fale dhe pozicionit të veçantë geostrategjik, kur Arveja nuk ishte e vej, kur gryka e murit ishte dera e një kalaje vigane natyrore në krah dhe në ballë të tre luginave, dhe gjoli i pakalueshëm i mbronte krahët dhe shpinën. Gojdhëna dhe studiues kanë sjell përfytyrimin më të gjerë për kohët e lavdishme të kësaj treve. Krasniqja e Bokës, e vendosur në Ponar Dushaj dhe në Xhan, kishte një peshë të madhe në kohët e lulëzimit, si një kryeqendër e Lek Dukagjinit. Studiues të ndryshëm, ndërta edhe atë Marin Sirdani, pohoi se plani i Krasniqjes ishte as më pak e as më shumë se një kryeqendër e palit e Lekës së Dukagjinit, me një popullsi që nisi me 1200 banorë dhe në vitet e shkëlqimit arriti me 15.000 banorë të Vulpianit, plani i sotëm. Këto emnin këtu nuk e ka pas Dushaj, o kjo emë në nëzitë masi ke marë na, se këtu i kanë pasonë Krasniqja Bokës. Dushaj e të poshtër nuk u kanë pasonë Dushaj të poshtër. Këto jënë këtë emëna jënë zhvillu kërë dalë Vula, se të bërë shtetjen Bërhojës pat njopë të mirë, se i thonë shenë arat e lumit. Jënë Dushajt, po shtë asë tonë kërkush në Dushajt e përë. Për këtu i thonë shenë Krasniqja Bokës, pra se historikisë që shkanë të thanë pleft, pe i këtu i ka dalë Krasniqja. Se kusha kanë, ka herë kja punë, pe i këtu i ka dalë e shku atëre, a ba, këtu, kështë pas, si qemër të kuvërë. Fiseve të sëshme si janë pla, janë banorët e Dushaje. Arë për i Dushit Puks, kanë ngullë në Dushaj tepër, Dushaj tepër në atë kohë që ueshin katoni i Boks. Edhe pënari thonë që kur ka ardhë Krasniqja, që ka ardhë Krasa me bitë e ti që ka ardhë, ka ngullë në Dushaj dhe ka gjithë pënarin
të kisha e dushaje si ka qenë në atë ko. Këten banor të e parë të fiseve të sëshme janë dushaje polarë. Dushajt nuk janë për hapë në fshatra tjera, por vetëm në dushajt e për edhe në dushajt poshtër. Ndërsa pënartë kanë zbrit edhe në të plan, në dojan, në blatë edhe në markaj. Studiuesit kanë përshkruar kishën e të planit, si më të madhen dhe më të zbukuruar në trevat e vjetëshpanëve. Sot, vendodhja e saj thirret nga vendasit si kisha, por nuk është bërë asnjë kërkim, veç se gështenjet në truallin e saj, flasin për një rënim të hershëm dhe të plot base nga pushtuesit Slav apo Osman. Barre të vjetër të pat deshifruar kanë qenë tregues të një qytetarimi të dukshëm, jo vetëm ku është trualli i kishës. Barrezat vjetra me gur të shkruar janë gjetur mes pyllit me lisa shekullor edhe afër vendit të thirrur Bregdoç. Të plani përbëhet nga katundi i epër që vendasit e tharasin Kryekand, edhe katundi i poshtëm që thirret Moçiq. Si vi ndarse, në mes të fushës së rrafshët është marrë pusi i drenit, një copëz liqeni që kishte në mes një cukël dheu mbuluar me barë. Plani i kodër, thirret Ponar Dushaj dhe kandarjen Dushaj të epër dhe Dushaj të poshtëm me vllaznit Ponarët e Lekës Dushaj. Në këto hapësira, mbillen dhe zhvillohen për sëmbari, misri, gruri, elbi, tërshëra, thekra, perimet, të gjitha llojet e vefrutore që nga fiku, molla, dardha, qershia, ftoi, kumbulla, hurma, e deri tek arra dhe masivisht kështenja në Ponar Dushaj. Toka e të planit është bujare për tërbimësin, por vazhzimi i barit dhe luleve të shumë lojshme është dehës. Gjithë ky dalgëzim, bari e lulesh, si kur të thëret, o, e jani dhe shikoni mrekullin, e jani. Të plani, sidomos në pranverë dhe verë, harliset në fush, në kodër, në mal, në vjesht, harbon bereqeti, blerimi i dytë i livadheve të mrekullon, e bokat gumzhin nga bletët e shumta që mbledhin mjaltin nga trumza, i dëgjuar për livadhet e ti, po ka që është i dëgjuar edhe për kostarët. Kur mblidheshin nga 50-60 kostar dhe truponin fushën me kosat që vringlinin, kur thërisnin kostarve të Gekysenit, Bujanit, të Gris, apo të Ponar Dushajve, që ishin po kaq të furishëm, të dukej se jeni një garë, se cili grup deli pari. Tani nuk ka aq shumë kostar, pasi popullësia është rralluar, por tani ka më shumë mekanizim dhe mekanizator që e presin pari në gjithë kësaj fushë, përveç kostarve. Ushtrimi i të parve është magjia që të lidh me vendlindjen edhe që bënd të duesh atë deri në përjetësi. Këtë dukuri e gjenë edhe të kavni Ponari, biznesmeni suksesshëm, presidenti Sigal Unika Grup Austria në Shqipëri, konsul nderi i Japonis në Tiran. Pasioni ti që në vogli ka qenë sporti e në veçanti basketboli. Duke qenë presidenti klubit sportiv Valbona e Tropojës, gëzoj faktin që ky ekip 5 vjetë, u shpallë kampione kombëtare kategorisë superiore dhe fituese e kupës së Shqipërisë. Avni është presidenti Federatës Shqiptare të Basketbolit, me synime për të ngritur në nivele më të larta këtë sport për të gjitha moshat. Vllaznia e Ponarëve ka qenë një vllazni model, do thoja, dhe në Tropoj, po dhe anej ku kanë jetuar. Atje të gjitha stintë janë të bukura. Atje është gjithçka, realisht është e bukur, është gjithçka e gjelbruar. Kështu që duke qenë një zonë e tillë, e pasur me kështenja, me arra, me mollë, me qershi, me kumulla, me gjithçka tjetër, me gjithë llojet e fruta, me gjithë, ka qenë shumë e lehtë për ta jetuar dhe ka qenë shumë e lehtë për ta menaxhuar. Kështu që unë do thoja që edhe nostalgjia ndoshta për këtë pjesë ose për këtë vend është e madhe sepse të kujton vetëm gjëra të mira. Kur binte shumë borën e dilim nga dretarja katë dytë,
për të shkuar në shkollë, por edhe ajo kishte bukurinë e saj, kishte ato emocionet e veta, por asnjëherë nuk ndjenim vështirësi, nuk ndjenim që vështirësitë e jetës. Pra e jetonim jetën. Jeta ime nuk ka qenë e lehtë për të hyrë, për të arritur këtu ku jam. Ka qenë me shumë vështirësi. Sa nganjëherë them, domethënë ta dija që vështirësitë ishin kësaj natyre, ndoshta do kisha zgjedhur rrugë më të lehtë. Por e tillë ishte jeta. Në 92-shi të gjithë venazuri në një pozicion të vështirë dhe në një garë të përbashkët, secili nga ne ishim pothuajse të barabartë dhe secili do të vazhdonte të ndiqte një rrugë. Krijova Sigalin së bashku me 5 shok dhe miq dhe arritëm që këtu ku jemi sot, që janë rreth 1100 punonjës në Shqipërinë, Kosovë dhe Maqedoni. Iniciativë e guximshme, e vështirë, sepse të përballeshën atko në një kompani e vogël, me një licencë të vogël, me 5 veta, të përballeshën me një kompani shtetërore që ishte në atko me 1000 veta dhe me kapital mbi 15 milion dollar. Ishte shumë e vështirë, sepse kapitali jonë ishte shumë i vogël, ishte rreth 400 mijë dollar. Dhe të ndërtosh një strukturë tillë, natyrisht që ishte shumë e vështirë. Kompania parë jam unë që fondi amerikan, që është investimi i departamentit shtetit, u fut në Sigal, që ishte një bashkëpunim i jashtëzakonshëm, i pari në Shqipëri si investimi huaj në një kompani sigurimesh shumë i rëndësishëm, por që në kujdesin dhe përgatitjen e gjithanshme menaxherale së bashku me to arritëm që të ndërtojmë një kompani tashmë jo vetëm shqiptare, por edhe ballkanike, duke bërë që Sigali tashmë të jetë një brand i njohur, një nga 100 kompanitë më të mëdha në Europën Lindore. Blegtorët garojnë se kush e ka tufën të dhënëve, tufën e dhive më të madhe e më të shëndetshme. Kush i ka lopët më pjellore, kush e ka më prodhimtare, e pse jo, edhe më të pashme. Kush i ka kumbonët më kumbuese, kush i ka qetë më të furishëm, e të tjerë. Edhe sot, në fushën e të planit, në rrethinat, në bjeshkët e nalta, ka tufa me barinj të përkushtuar. Levi për marë gjyshin tem. A i ka dekën 49-ën, para 49-ës shkru në brejmë kadria, im ishë mësua si jem, tropu e në breza, thot, ndër familjet më të matë me si Zjakovës. Po mira i ka pas 800-900 copa dhe në dhij, 5-60 ljop, ka e ki pra syshti. Në të ku, unë e sëllit kom 2 ljop, po jem vetëm me plakën të shpia. Ku me i marë, se ka nikët mija, ka shku gurbetëve, për një jetë më të mirë, për një kulturë më të mirë, kuptuot aja, se kanë pretendime për jetesën dhe për kushtet e jetesë. Se dhe në nëndretën, me thonë drejten, ka pas një unitet fuqishëm, si masën, përgjithësi, një unitet i kanë një mafë, po edhe i fukarallek është kanë, i farë skamja a kanë, me fjallë që kjo është se përgjithëm, edhe me thonë o kanë bodhë lakone, kuptuat gjenja se o vërtetu dhe prej tjerve. Po ta krasojmë sëdë, me atëherën, është e pa krasushme, me thonë drejten. Pse është e pa krasushme? Shikë të ku makinë gjithu. U të shakon para 90, u zdo kisha këtë makinë. Mund kisha i kali. Sa më hypen të më dalë dhe në bazar, ose më mori kali droke. Dhe sa sot ku makinë shetiti në Tiranë, në Kosovë, ka du më shku, shkojme me ta. Mërënda të në kushteve e regullave. Fshati Plan është bujësore blektoral në fushën e jetesë. Me këto jënë marrë njerëzit. Ky fshat është një fshat me harmoni të jashtëzakonshme me njëri tjetrin. Ky fshat ka pas familje të mira, burra të mirë, njerëz të edukuar, njerëz si kanë kontribuar kudo. Jonë për mu përmendë shumë e nështë të në njënë nuk më në përmendim se i harrojmë për momentin ose ashtu, po jonë shpia e një mosyllës, shpia e Fazi Ahmetit, e gjitha shpia tjera si jenë në plotë, se cila shpi i ka ato pjestarët e vetë, familjet e mira, njerës të ngritun, njerës punëtorë, njerës aktivistë në fushat nëshme.
Në Geg Hysen, në Bujan, në Gri, shtrihet edhe Tplani, pasi në ato fshatra kanë edhe një pjesë të Vllaznis, Kanarat, masivet e gështenjave, kullotët. Por nga ana tjetër, edhe Vllaznitë atjeshme kanë tokat e tyre në Tpla. Pra Tplani është trungu i Krasniqes, dhe aty janë edhe degët e saj. Në Tpla kanë shku shumë mirë njani me tjetërin, kanë pas një harmoni. Bilen është i vetmi fshat që s'ka pas asë një vrasje. Unë kom marrë një fërmim shumë të mirë, duke në gjuhë fjalë të urta, të që më mërë të baba në darkë, në odën e burave. Unë kom në gjuhë biseda filozofike, fjalë të urta, fjalë të njerëzve të zgjuhur të rrethit të trapojsë. Ne kur delnim bjeshk, që delshin gjithë njerëzit dhe i lenin në shpijat vetëm, nuk venin ndrym fare, vesh një tele myllin, dhe absolutisht askush nuk prekte, askush nuk vilte, askush aty. Tjetërn, kur delshin bjeshk që ishin drujt për lanë drësore, aj që i bënte vetëm një shajme spat, nuk e prekte lisin, avahun, pishen, askush nuk e prekte, se dinte që aj që ka gjithi pari, aj da përdori. Bleta kulshën të në malë. Rëshamin, i pari që gjente, thënë të vetëm një degë aty, dhe nuk e prekte njëri. Pra këte janë vlera të jashtë zakonshme. Për një vend që ka një densitet shumë të lartë historik, kulturor dhe intelektual, fshati i Tplanit në Tropoj. Unë nuk kam lindur vetë në Tropoj, por gjithë shka që lidhet me jetën time, me formimin, me karakterin, me kulturën, lidhet në Tropoj. Specifikisht kam disa ura që më kanë lidhë me origjinën e familjes time. Së parit është baba im, i sot bashkurti. Zona nga rrjedhim nesh, një zonë sigura. Shumë kush e ladron Valbonën për prurjet e ujrave të pastra dhe të bukra tjerë zakonshme që ka. Por gura ma madhe në Tropoj nuk është janë lumejt, nuk është asë Valbona, gura ma madhe e njërësit. Për tyre rrjedh një ujvare pa fund që dhe një agara dhe t'ja kishe lakmi. Çdo kontakti i mi atje, çdo njohje me njerëz të veçantë, ka kënë për mua një dritare e posaçme. Ura tjetër shumë rëndësishme lidhjes time me Tropojen, me traditat të zakonet, të kontributet e jashtëzakonshme të atij vendit vogël, është miqësia ime. Djali im Arbri fatmirësisht gjeti rrugën e duhur, atë që gjyshi ja kishe lënë amanet, për të krijuar miqësi pikërisht në atë vend. Dhe ne jemi shumë të lumtur që pas kaq brezash në ripërtrim lidhet dhe miqësitë familjare pikërisht me zonën ku ka lindur babai dhe prindërit e mi përgjithsisht. Do të thoya diçka shumë veçantë që është rrallë në historinë e popullit të kombit ton. Që kur isha e vogël, gjëja që më ka mësuar për herë të parë babai im ka qenë gjenealogjia e familjes time dhe më lejoni që në mënyrë modeste ta përmend. Ne kemi këto breza që i ta shikojmë në familjen tonë. Arbri është djali, Lisen Jamon, Isuf është babai, Hysen, Hajdar, Fazi, Basha, Kurti, Kurtpepa, Pepnika, Nigega, Gegysen. Dhe kjo është një genealogji që neve e kemi trashëguar dhe që përpiqemi të përcjellim fëmijët dhe brezat që do vinë. Kjo është historia e përmbledhur në pak vargje e Tplanit, e Gegysenit dhe të gjithë zonës përreth ku kanë lindur babai im dhe ku unë kam marrë pjesën më të mirë të identitetit, të vlerave, të kontributit. Jam shumë mirënjohës babajtim, jam shumë mirënjohës bashkëvendasve të mi, jam shumë mirënjohës miqësisë që kam në Tropoj. Këto janë hapësirat e bollshme të vendbanimit të përhershëm, por Tplanasit, përveç këtij vërrini, kanë edhe bjeshk të bukura në të cilat verohet. Nuk të prohet po të përshkruash bjeshkët që janë për verim, për klimën e freskët, ujin e pakrahasueshëm, kullotat për baktin, dhe pasurinë e madhe në bimësin aromatike, mjekësore. Cila është sina më e bukur e Tplanit? Trëndvera ka të mirët e veta se ka lule, prej pemve, prej bajit, prej gjeskafit, kullot bleta, kullotin baktia, kosht. Ta mën e lezesh me suku me ka një bjesh shumë të mien. Vllaznitë e Bashkurtit, Gjonajt, Keçajt, Mehmetajt,
kanë të përbashkëta bjeshkët e gavnit, brizën. Kur uhet bora gjithë vitin, si në bjeshkët e tjera të larta të lukbatit, lugu të pajës, sylbica e gekysenit e të tjerë. Bjeshkët e bukura, gjallëruese, ku pihet vetëm ujë bore, që njihet si ujë i gjallë. E janë bjeshkë që vijojnë me bjeshkët e punardushajve, të bujenit dhe gris. Në këto bjeshkë, ka dhe shumë liqenjë akullnajor, si liqeni i ponarve, i gropsit, i lukbatit, vashnjefnës, e të tjerë, që shërbejnë për ujë të pishëm, për blektorin. Për gjallesat e egra, që janë të shumë lojshme, dhe nga më të hishmet, mbeten kaprojt, dhite egra. Shpellat si ajo e birës e zezë, mbi qereq, janë shpellat e shumë të të borës, që ushqejnë me borë dhe ujë, veruesit e këtyre anëve. Kam lindë një ditë shiu, siç më thoshte nëna ime. Ma kujtojnë të afërmit e mi dhe më tregojnë që se si ka qenë, vërtet ndjehem pak ndryshe. Do të thonë, në kushtet e sotme kur linjet bëhen në maternitete, në kushtet e sotme kur jeta është totalisht ndryshe, e bukur, dhe sa të lindësh në bjeshkë, në mal, pa mjek, pa asgjë tjetër, do të thotë që jeta ka qenë shumë e vështirë. Por ka qenë e bukur, ka pas bukurinë e saj. Dhe fal Zotit ne jemi 7 fëmijë, 4 vëllezër dhe 3 motra që gjithë jetojmë normalisht. Një pjesë kanë lindë bjeshtë, një pjesë kanë lindë në shtëpi, por kështu ishte jeta e tillë ishte dhe natyrisht të gjithë ta po kanë fëmijë nipër mbesa që përbëjnë një numër jo të vogël njerëzish sot në familjen tonë. Madhështia dhe bukuria e këtyre bjeshkëve ka mbi vete përjetësisht legjendat me orët dhe zanat e malit, ato që mbajnë dhe ushqejnë mitet e përjetshme të diturisë dhe fuqisë të pasqyruara në këngët legjendare që janë kënduar dhe që këndohen brez pas brezi, që përcillen edhe si tregime të pashoqe. Malajt dhe pecmarkajt kanë bjeshkët e përbashkëta, që nga shtylla e gris dhe deri në zharin e gjelës, në nënhijen e brizës dhe grykuve të hapuna në luginën e Valbonës. Hapësira të pamas në lartësit që mbajnë qiellin, me kullota të pashoqe, me bornaja të përhershme, me shpella bore, me mrekulli të papërsëritshme. Shka poshtëndrit një ideal, e pak po nxeh. Dhe urtigjet që janë lëshuar gjithë duhi, ruajnë orën e përjetshme. E me gjithë duhin e shpirtit dashuror, këndohet. Moje mira, nortek të borës, të bardhe të put, kishtat e dorës, po t'ilpin dashi kumonës, po t'ilpin e po t'i han, dert përpiqet në çoban. Bjeshkët e përbashkëta janë një mrekulli me kullota të pamata, ku larojnë bornaja shekullore, derdhen burime të akullta, shpërthejnë festivalet e luleve të lloj-llojshme. Gavni shtrihet në pllajen e Grykës së Hapit, që është 2550 metra mbi nivelin e detit. Pjesa poshtme e gavnit ishte pyje, kishte pisha, kishte paj, kishte një larmi faune dhe flore. Në këto zona që ishin pyllëzura dhe edhe më lartë, kishte fruta pyllit jashtë me një shije të jashtëzakonshme, si që kanë qenë medrat, drelzat, që unë nuk i kom pasë në asnjë vend tjetër. Gjithashtu për pjesa tjetër pasaj, kur marrëni pyllit që ishin po afër staneve, shumë afër, 15 minutash, ishin pasaj një, ishte e mbulur lëndina që ishin mbulura me përçuk, që ishin ushqim mjaft i mirë në mënyrë të veçantë për lopët dhe për kualt. Dhe pasaj, mas kësaj,
fillon te gërdhata manal që ishte për ushqim për bagtitë njëta, për dhij dhe dele. Në grykën e hapet më mend që aty kishte borë të përjetshme. Asnjëherë askush nuk e mban mend që ajo zonë të ketë qenë pa borë. Hasan Papajt, kanë bjeshkën e Cukalit. Kolmakajt, që kanë aty pran, bjeshkën gjithë mrekulli të Dobërgoshit, me Rudina, Gërdhat, shpela që janë të mbushura, jo vetëm me bukuri prallore, por edhe me legjenda, histori. Tufat e deleve, nën melodinë e fyllit, krijojnë një atmosferë që të mbetet gjatë në kujtes. Aq sa të duket, se e ke marrë me vete për shumë kohë. Këtu gjithçka të mrekullon, që nga citrimat e zogjve, fluturimet e shqiponjave, blegërimat e deleve, zilet e këmborët, fylli i bariut në majtë të thepit, të ngjan se po fluturon në një qiell të lulëzuar gjithë ngjyrësh me melodi të papërsëritshme. Përballë kollatës është bjeshkëza e Ahmagjokajt, edhe të shkelësh në briza, ku ruhet bora gjithë vitin. Vinë përsëri bjeshkët e malajve, afër me zhaboret, zhare i gjelës, nën hijen e grykëve të hapuna, 2625 metra, me kullota gërdhate edhe pyll pishe, ahu, bredhi, me këmbë, në rafshinën e fshatit Valbon. Të kalosh në anën tjetër të luginës së Valbonës, ku lartohet bjeshka e vllaznisë Doçaje, me telën nga më të larta të Alpeve shqiptare, Gjarpni i Doçajve, të shfaqet një mrekulli më vete. Prej majës së Gjarpnit ke një fushpamje sa të duket se Dragobin dhe Valbonën i ke në pëllëm të dorës. Një ka një lidhje të veçantë bjeshka. Atje nuk bëhet, domethënë, pritet një berë, të gjithë të shkojnë, dhe vinët nga gjitha shpitë, dhe që është një dhurat ati, një diçka, ose dalin nga vërini, dalin bjesh, vjen dikush atje, bjen molla, bjen kumla, edhe në qërasin një fëmive në jep një gjohë, gjemi është një gjerat të tila. Masa i lojnat, janë shumë interesantë ato lojnat që kipë ka bjeshka. Duke fillu nga loja rrumave, që është lojnë karakteristike për vajzat, po dhe ne në veqe dushme dhe ne, loja barakas, loja olas, loja kaladi branqe, mëse hynje dhe futboli, loja me mehet gujnë, me gjyt gujnë, ku se qënë ma gjep ma lartë të gujnë, ku se jetë ma lartë ma lartë gujnë, dhe më thonë, si më thonë, si hithat gjyllja të ashe. Të gjitha këto, në aktivizashtë në ishin, ne e minë nëjësi të veçantë në bjeshë. Një vëndë shumë i bukur atje në majtë maleve, në ato gurët e bardhë kështu, me kulotat, me një vëndë vetë vërtet shumë piktoresë, shumë i bukur. Ku mendoj se njerëzit dhe më parë kanë gjetë atë ekuilibrin për të rregulluar ekonominë e tyre në verë, në bjeshke, në dimër, në shtëpitë e tyre, në për fshatrat, për rreth. Sa po delë rrezja e parë diellit, prek majën e hekurave, 2561 metra, brykat e hapuna, 2625 metra, që shndrisin aq sa duket se nuk duhet të ndahesh kur këtyre mrekullive. Do të lodhesh duke numëruar gjithë këto bjeshkë që garojnë mes tyre, se cila është më e bukur dhe më e begat. Për të shuar këtë sherr, do të lëm të fundit trokuzin e buçpapës, që ka rudinat valzuese, maja të rumbulla kosura, pyje të pa fund, ku harlisen ahu,
bredhi, pisha, veri, që mund të thuash pa droje se ka pyje sa gjithë bjeshkët e gashit së bashku. Gjithë këto bjeshkë kanë bukuri të pashoqe. Për boronicat, ka edhe këngë të mrekullueshme. Tupët e dhenve, dhive, lopët e zgjedhura, mbushin kullotat. Trokuzi tëftonë në çdo stin, por dilet vetëm për verim që mbush me shëndet gjithçka. Ejani, tufa tufa dje me qika, dalin mbledhin boronica. Këto bjeshk të thrasin të bëhesh i lehtë si era, e i fuqishëm si kreshnikët dhe si zanat. Uji i këtyre bjeshkve, shpirti i banorëve të këtyre maleve, të bën të fluturosh në krahët e poezisë, të lundrosh në ret, mbi maja, të mos llogaritësh kur vogëlcirat. Këtu qielli dhe toka, trupi dhe shpirti, bëhen një për të pushtuar hapësirat pa fund. Luftëtarë të paepur i kanë bërë ballë shovinistëve slavë kur kanë synuar të shkelin trojet e tyre. Të planësit kanë uthuar për ditë të tëra që të shkojnë në krah për ballë armikut bashkombasve edhe në shekuj, por mund të sille në kujtes lufta e moraqës, e qafës së diellit, e plav gucis, por edhe kundër hordhive osmane apo slave që nga shtimi e Slivova në qafat rrethuese të Malsisë. Djemët dhe burrat e kësaj treve kanë ditur të bëjnë trimëri edhe deri në vdekje për atë dheun. Ky fshat, shtëpi për shtëpi, i dha përkrahje të plotë sipas mundësisë dhe fuqisë njerëzore dhe ekonomike lëvizjes nacional çlirimtare, dhe përveç qendresës dhe partizanëve që hodhin aksione, që në maj 1942 mbajti edhe shtabin nacional çlirimtar të Kosovës. Në vitet 1943-1944, askush në këtë trev nuk ishte kundër lëvizjes nacional çlirimtare. Pa u zhytur thellë, mund të kujtohet fakti që nga të plani ishte Velini Mandoçi, që në mars 1943 u vë në krye të Këshillit Nacional Çlirimtar të Malsisë së Gjakovës. Në të plan u krijua Këshilli Nacional Çlirimtar i të planit dhe i Krasniqes që në nëntor të vitit 1943, dhe këtë e sjelli në kujtes dokumentet që ruhen në arkivin qendror të shtetit. Është i paharruar akti atdhetar, njerëzor dhe trimëror i burreshës Kad Beqiri në Dushaj, që strehoi në krevatin e saj bashkëshortor partizanin e batalionit Perlat Rexhepi, që ishte plagosur në betejën e qafës së Gashit më 14 shkurt 1944, dhe ajo u hoq si një lehon para nazistëve që e kishin ndjekur të plagosurin pas gjurmëve të gjakut. Në të pla, në livadhin e shtjellave, në nëntor 1943 u formuan batalioni partizan Rinia edhe ai territorial. Në konferencën e Bujanit, në dhjetor 1923, janar 1924, ishin delegat dhe nënshkrues të deklaratës themeluese të Këshillit Nacional Çlirimtar për Kosovë, edhe Velini Mandoçi, Maxhuni Mani, nga të plani. Të plani i dha nga djemët e tij 6 dëshmorë të luftës nacional çlirimtare. Përveç 10 djemëve të planit që u rreshtuan në brigadën e 25 sulmuese të luftës nacional çlirimtare, edhe vetë komandanti i kësaj brigade, Velini Mandoçi. Kjo është një shtëpi që kanë nxjerrë jo vetëm bujqe blegtor me emër, por edhe prijes ndër breza. Qysh nga Oruç Hasa, Niman Syla, i ndjekur ndër breza nga Alia, Velia, Skënderi, e deri tek Ardiani e të tjerë. Skënder Veli Doçi, drejtues kryesor i flotës luftarake detare për 16 vjet, por edhe deputet i Kuvendit Popullor të Republikës së Shqipërisë për 3 legislatura. Skënderi i emigruar në SBA,
dëgjoj zërin e Kosovës dhe erdhi me batalionin Atlantik si komandant për të ndihmuar luftën shlirimtare të UÇK-s. Interesant, sa më shumë vite shkojnë, aq më tepër të kenë nostalgji për vendlinjen, për vendin ku ke lehë, ku ka luftë fëmijën. Plani është një fshat i veçantë tropoj. Veçantia e tij është se ai është fushë edhe rrethohet gjithku me male, me kodra. Edhe sigurisht në plan ka edhe një histori të bukur. Atje kanë lindë njerëz të zgjuar, të mençëm, trima, luftar, patriot që janë përgjigjur gjithmonë çështjes së mbrojtjes së dheut. Kanë qenë gjithmonë në unitet me njëri tjetrin, bashkësia e përbashkët në gjitha drejtimet. Veçantia tjetër e planit është se aty janë mbledhur pothuajse nga gjitha krahinat e Krasniqes, po ka dhe pe i Gashi, pe i Hoti. Kam shku në vitë 1996 në Amerikë. Atje jam aktivizuar në përqeshën e Kosovës. Kemi bashkë me shokë tjerë, kryesisht me fondacionin Vendlinja 3, kemi organizuar, kemi kriju batalionin Atlantiku. Shokët me kanë vlerësuar dhe me kanë emëruar komandë batalionit Atlantiku. Batalionit cili erdhi në Shqipëri, pasaj hyni në luftë dhe luftoi me heroizëm për shërimin e Kosovës. Është interesant se është i vetmi rast që në Amerikë organizohet një rapart ushtarak për shku për luftu për vendin e vetë, organizohet në mënyrë të tjetë që banë edhe betimin ushtarak në Amerikë, dhe në mënyrë të organizuar vjen e lufton në vend në ti për vend në ti e rëllitet në forcat e ushtëri shqimtare të Kosovës. Në gjdo trual, do të gjesh burat të lavdishëm, emra bura shtërshquar. Nga këto troje, u largua jetim 4 muajsh, Halit Gjeqi, edhe arriti të bëhej general, edhe për 5 vite, komandant i gardës Republikës së Shqipërisë. Në dejet e ti, i jehon të plani gjithë furi. Edhe nipi dhe mbesa e ti të flasin me adhurim për fshatin e origjinës. Brezat i kalojnë njëri tjetrit për ardhjen, tregues i emancipimit e qytetërimit. Gjishin në kam në Tropojan, edhe më ka prenduar që do më qojnë në Bjesh, edhe atje do më soj shumë gjëra. Edhe do hypi në përkallë, do iki në për pem ose me boronica, ose do iki në për burime me uj, me ajërin e pastër të maleve, edhe me qumshtin e mirë të deleve. Kam shumë kujtime të bukura për vendin ku shkova, pasi mbaj mend që qielli dhe yjet ishin shumë afër tokës, aqsa më dukej sikur do i prekja. Gjithashtu dhe kafshët dhe kuajt që ishin aty, të cilët ishin gjithmonë gati që të luanin me mua si fëmijë i vogël që isha. Edhe pastaj thjesht ishte ajri shumë i pastër dhe unë që nuk isha mësuar me këtë ambient, duke qenë se jam rritur gjithkohës në kryeqytet. Ishte diçka ndryshe që më ka mbetur në mendje akoma dhe sot e kësaj dite. Ploni është një fshat shumë i bukur, një fshat i kontrasteve të mëdha. Më të kodet e bukra, kodet e Bogdanit, dushaje, arvej, ku rrethojnë dhe një fushë e jashtëzakonshme ku ka qenë diku liçen, liçen i Bogdanit. Edhe rrëth viteve 1750-780 u bo një hapsirë madhe aty nga thare këtyre liçenit edhe u më një tokë shumë të heshëse ku erdhen fshatat për rrëth edhe zbarkun në plan. Të partë kanë hyjë gjeçajt nga Gjegiseni. Masaj kanë arë bashkurtajt, gjonajt, e kështu më radhë. Të plani është një fshat me pasuri mbi toksore e nën toksore.
Kurse gjerë ma prallor është Pronvera dhe Vjeshta. Aty ku lullëzën Trumza, që nuk ka njëri në plan, ku nuk ka koshere të bletë, bëna lullë Trumza që është aty. Plani ka pas, të ka një sipërfaqe rrëth 600 hektarë, ma fusha ma madhe në Tropojtë. Edhe nga kjo kanë lindë edhe kosasht më të më fort të mërësi Gjakovës janë për plani. Se aty bari rritej dheri 1 metrë i gjithë, 2 metra, edhe kosite 2-3 herë në vitës. Në toka është me qymyrë. Ka kromë gjithë të boka që jam rrëtë për qarkë. Toka ka qenë jashtë zakonisht prodhimtare. Kemë në murë ne i bimë misri 7 kaluj. Edhe babaj që ishte një punëtor shumë i madhë. Bile thoshin të atë planit, a i gjithonë u prind të kosaqve. Kemë pas në plan kuaj, bulica, që ishin nga Gjakova, morë nga Gjakova. Kishe shumë pak di, edhe dojnë të me hy, bashkë me qere, me ushpënda ushqimin, baktive djathas mojta, si që bënë në ferma. Pa ta pytë një fshatar nga të plani, Bek Sulejmani, një buri i nga ponarët e planit, një burë jashtë zakonëshëm, i thash me më folë, anë i mëjë livizet në shënë shëjmëtare, babaj. Më tha, jemi mbletë, thashe shpia Fazi Ahmetit, edhe më tha, ke ndonë në ima për partizan, tha, ka ndonë gjithë shatat në ima. Miftari, tha, i kanë gjithë gjelat, i kanë numër gjelat në sofer të Fazi Ahmetit në imë për partizanët. Këtë ka qenë i ma modhe që ka bon, ta babaj, ta pranaj, ta djesh, ta krenar për këte. Këtu, në të planin e Kresniqes së Bukur, u shfaqen kreshtat e historis me vyrtytet e larta menqurie, trimrie, adhetarie. Këtu ishin gjeltare, idete të res. Në vitet e zjarta të qëndresës antifashiste, djemët e të planit ndërmorën aksionet e para antifashiste, duke filluar nga prerja e teleferikut në Fierz, u formua organizata e pare e Partisë Komuniste të Shqipërisë për Tropojën, në shtëpin e Zeq Hysenit, në maj të vitit 1942. Më 1953, në këtë fshatë së pari në Tropoj dhe Verilindje në Shqipërisë, fshatarët e të planit themeluan kooperativën buqësore. Gjithë një është synuar drejtë sërres. Bijt e këti fshati, në të gjitha momentet e historis, janë në kahje në të res për të vënë në shërbim të kombit. Një dukuri e tillë u shpërfaq me forcë edhe me fillimin e proceseve demokratike në vitin 90. Shumë prej tyre u vu në ballë të kësaj lëvizjeje. Kujtojmë Skënder Buçpapajin, që ishte ndër 200 firmëtarët e krijimit të Partisë Demokratike. Muj Buçpapajin, aktivist në ditët e para të 90-s. Arber Ahmetajin, ndër organizatorët e demonstratave të studentëve dhe pjesëmarrës në takimin me ish presidentin e Republikës Ramiz Alia në dhjetor të atij viti të furishëm. Bislim Ahmetaj, një ndër organizatorët e demonstratave dhe grevave të Institutit Bujqësor. Flamur Buçpapaj, kryetari i lëvizjes studentore të Universitetit Luigj Gurakuqi të Shkodrës, gjatë kësaj periudhe të ëmbël me prishjen e kooperativave bujqësore në Tpla, nuk ka pasur as një nga tres. Gjakmarja në këtë fshat është e harruar dëshmi e emancipimit dhe kulturës së këtyre banorve. Sportet në Tpla kanë qenë të dashura për të gjithë grup moshat. Garat e kuajve, gura peshku, mundja, kapja rokas, qitja në shenj, edhe më vonë futbolli, volejbolli, u bën sporte masive. Kanë dalë shumë futbolistë, por kujtohet Fatmir Ram Hasan Papaj, fantazist, i fuqishëm edhe plot humor, që luajti edhe me skuadrën e Partizanit edhe kombëtare në futbolit. Tifozeria këtu është e pa përfitulueshme edhe nuk një mosh. Mjeshtri i sportit, Islam Balia, mbeti si legjende sporteve të rënda për shumë vite. Një individualitet krejt i veçantë është edhe mjeshtri i merituar i sportit, Profesor Doktor Begator Bashkurti, i cili ka dhënë aq shumë sportit të gjimnastikës shqiptare, por edhe në fushën pedagogjike shkencore, derisa u nda nga jeta në moshën më aktive në vitin 2008.
Me alpinizmin, këtë sport të malit, janë marrë shumë djem nga ky fshat. Spikat mjeshtri i sportit Hazir Malaj, mjek në profesion, që kontribuoi në radhët e UÇK-s dhe dha jetën për çlirimin e Kosovës, është dëshmori i kombit. Këtu i kanë rënjët edhe volejbolistët, vëllezrit Ardian dhe Edmond Doçi, dhe motra e tyre, Alketa, volejbolist, që kanë përfaqësuar denjësisht sportin shqiptar. Fshati i Planit është fshati i familjes time. Familja e Niman Sylës është një familje, le të themi, e njohur në Malcinë e Gjakovës, pikërisht nga ky fshat, ku mendoj se ka prodhu personalitete goxha të shquara në disa drejtime, në disa fusha, dhe në brezin tjetër të familjes që jemi ne, fëmijët e Skënderit, vëmëtaria më rëndësishme që kemi patur ka qenë pikërisht sporti. Ne si sportist të shquar, le të themi, si unë, ashtu dhe motra ime Alketa, apo vllai më i vogël Bledari, kemi pas rezultate të larta në sportin e volejbollit, ku mjafton të themi që Alketa ka qenë një nga lojtarët më të mirë të Shqipërisë për shumë vite, po ka qenë lojtarë gjithashtu më e mirë dhe në Francë, ku ka zhvilluar karrierën e saj. Unë gjithashtu kam fituar shumë kampionate në Shqipëri, Kupa Republike, kam qenë gjithashtu një lojtar i famshëm dhe i shquar në Greqi, ku kam dalë lojtari më i mirë atje, apo në kampionatin ballkanik të asaj periudhe kam qenë përsëri lojtari më i mirë në Ballkan. Me një fjalë, kemi bërë një karrierë, mendoj, shumë të rëndësishme për sportin e volejbollit, duke ofruar rezultate shumë të larta. Po ashtu, edhe më vonë, jemi marrë me ekipin e Dinamos për shumë kohë. Unë kam qenë president i kësaj skuadre për një periudhë gjatë kohë, për meshkujt dhe për femrat. Kemi pas një vëmëtari shumë të madhe në fushën e sportit. Shkolla e parë shqipe u hap në vitin 1925. Prej këtu nisën në rrugën e dijes ata që u bën arsimtar, mjek, inxhinier, oficer, agronom, ekonomist, veteriner, jurist. Prej këtu edhe kanë marrë me vete gjakun e mirësisë, kudo ku kanë shkuar. Me të Planin më lidhin shumë gjëra, me njerëzit e atij vendi më lidhin shumë gjëra. Dhe përpiqem që në gjurmët e babait tim unë të mos mbas kontaktin me ta. Të Plani në fakt ma ka dhënë këtë mundësi. Përpjekjet e mia si prind do të jetë padyshim e fortë ajo që kalon gjyshi dhe babai im tek unë, që fshatin ton absolutisht ta duam, tokën ton aty pse jo ta duam dhe ta trashëgojmë, dhe sepse vetëm kështu në fakt të regohet edhe ajo, shikohet, dashuria për vëndin tënë nuk ka bërirë, dashuria për vëndin tënë shprejet në format të ndryshme. Fort mirë, letrarë të ndryshëm, nga fshatin jonë, nga të Plani, e kanë shprejrë këtë dashuri, kanë shkruajtur për fshatin tonë. Dhe në fakt jam i befasuar se si fshatin jonë, pra të Plani, kanë zirë shumë njerës të letrave. Që fëmi kam shkuar në Bjeshkë. Bjeshka shumë e bukur, Bjeshka ka një tel shumë interesante, ka stanet të cilët në fakt është gjë e mirë që unë ta them me forcë këtë, kanë filluar të rregullohen dhe stanet janë në tjerë parametra sot, me çobenët, me çobanët që janë aty, me kushërinjtë e mi të cilët kanë dhi, kryesisht dhi në fakt, në Bjeshkë, lop, e ku ka më bukur. E ku ka më bukur se unë me fëmijët e mi, njerëzit e mi, kushërinjtë e mi, ta bëjnë pjesë të jetës tyre këtë Bjeshkë. Ne nuk duhet të jemi, unë mendoj që nuk duhet jemi të ngushtë që kjo na përket ne dhe kjo kështu. Jo, Bjeshka ka disa parime në Malësi dhe parimet e saj njën fort mirë, ajo është një Bjeshkë e të gjithë ne, dhe se cili për nesh ka të drejtën që të dalë atje, të pushoj për sa kohë e mendon. E në fakt, jo shumë vonë, këto ditë, djemë dhe mi më kanë thënë që ne duham që të shkojmë në Valbon, ata në Valbon, pa dushim kanë parasysh zharin e gjeles.
Zhari Gjelës, për mua është shumë i dashur dhe për një anë tjetër. Babai im i cili në fakt ka qenë mjek, ka pasur në dashurinë e tij të madhe ka pasur pikturë. Dhe në pikturat që ne kemi në shtëpi, në shumë prej pikturave të tij, në sfond është Zhari Gjelës. Ka të tjerë që mburren me bjeshkët e tyre, unë po mburren me bjeshkën time. Ajo është bjeshka ime dhe për mua është më e bukur. Ne që të vegjel jemi edukuar me bukurinë e të planit, me ata njerëz të mrekullueshëm, bujar, patriot, të zgjuar. Plani është një vend blektoral, një vend bujësor. Pranvera është shumë e bukur në të plan. Unë e mbaj mend, shumë e vogël kam qenë. Pak vite kemi jetuar në të plan. Më vonë kemi jetuar në qytetin e Bajramcurit. Por shpesh gjatë kohës së verës ne shkonim na çonte babai që ne të ishim më të lidhur me atë pjesë. Ndjej nostalgji për vendlindjen time, për shpinë e vjetër që e kemi pasur. Sigurisht edhe për ata njerëz që e kujtojmë me shumë mall. Babai im ishte shumë arsimdashës. Ne jemi 7 fëmijë. Jemi 4 motra dhe 3 vëllezër. Por ne arritëm të 7-të që të mbaronim shkollat të larta. Unë jam mjekë sot. Unë kam 2 vajza dhe jetoj në Tiranë. Vajzave të mija, me gjitha ato janë të martuara dhe janë bërë me fëmi. Unë ju flasë për vendlindjen time, ju flasë shumë për fshatin e të planit. Ato dinë gjithë shka, sepse unë ja kam ushqyër këtë pjesë. Edhe nuk dua për asë një moment që ashtu si që babaj im dhe nëna ime me folen mua, ashtu dhe unë du të rënjosë këtë fëmit e mi, originën e nënës tyre. Edhe kjo me jep knajsi që ato dhe sot t'i pysësh, absolutisht ndjenjë knajsi të flasin aqë mirë për fshatin të pla dhe për tërpojën në përgjithsi. Mund të mungojnë pak apo shumë gjëra në vatrat e të planit, por muzika dhe kënga jo. Lahutar virtuoz, që i këndonin aqë bukur mira vargje të këngve të kreshnikve, apo lahutën e malsis të gjerqfishtës, si Rust Recep Doçaj, Myftar Hasan Gjeçaj, Osman Hysen Buçpapaj, i mbani në përëherë pasardhësit, duke përcjellur këtë art deri te Isuf Mus Buçpapa, i cili ngjiti skenat e festivaleve folklorike që fëmi me lahutën dhe këngën kumbuese. Vlen të theksohet se në pla, studiuesi muzikolog i Universitetit të Howardit, Lloyd, në vitin 1935, ka regjistruar Miftar Hasan Gjeçajn, një këngëtar e lahutar me zë në mbar rafshin verjor, i cili dinte 11 këngë të kreshnikve përmendësh. Tradita është për cjell brez pas brezi, Tarçuk Rama me këngë dhe fyll, Rush Halilja, valtare virtuoze, Rust Doçi me fyll e lahut, Vëlezrit Sadri dhe Veli Ademi me qifteli, Bislim Elezi, Selim Musa me fyll, këngëtar si Zaj Meta, Ali e Dauti Bishi, Bajram Sadiku, Hysen Shyti, Met Rama, nuk harohen. Si mbetën të mbramët mjeshtrit e fjales. Poet për çdo shtëpi ka pas gjithë një në të pla, edhe këngët e tyre kanë ecur në shekuj me anonimatin popullor, duke na sjell këngët e kërleshura të trimërisë, këngët legjendare, edhe ato kushtuar trimave edhe trimërive, këngët e bukura erotike dhe lirike që këndohen edhe sot, plot duhi. Por do çpaloste aftësitë e tij si shkrimtar dhe gazetar, Idris Ponari, për të vazhduar vargu i Buçpapajve si poet dhe gazetar, me Skënderin, Halilin, Ilirin, Mujën, Hasanin, Flamurin, Ismailin, Arbrin, Bislimin, të gjithë të lindur në këtë truol, të rritur me dheun dhe frymën e të planit. Vargu i kryuesve do të vazhdonte me Ibrahim dhe Xhevdet Malajn e të tjerë. Një nga
pasuritë shpirtërore të planit janë edhe poetet e tij, shkrimtarët e tij, krijuesit, gazetarët, publicistët, artistët, të cilët e kanë nisë zënë afillën në të pla, por brenda pak dekadash janë bërë shkrimtar, poet, përkthyes, albumolog, gjuhëtar, gazetar, publicist, biograf të një niveli kombëtar edhe më gjerë. Në fushën e prozës ka filluar letërsinë Idris Ponari që në vitet 60 me disa novela dhe pastaj me një roman dhe që vjen të shkruaj. Pastaj në prozë kanë vijuar edhe më të rinj ose shumë më të rinj si Flamur Buçfapaj në prozë, në roman, në tregime, në teatrin për fëmijë dhe për kukulla. Pastaj ata që i kanë dhënë emër të planit dhe siç thuash identifikohet me këtë fshat është janë poetët e të planit me Skënder Buçfapajin, Halil Buçfapajin, me Hasan Buçfapaj, Bislim Ahmetaj, Flamur Buçfapaj, Arber Ahmetaj, por edhe disa poet më të rinj, të cilët sapo kanë filluar dhe janë një shpresë për poezinë e kësaj treve. Ka një numër të shkrimtarëve të humorit, të cilët si Hasan Buçfapaj, si Ibrahim Kadria, si Xhevdet Malaj, edhe një numër të tjerë shkrimtarësh. Më interesantja ka ritualet e ngjitjes dhe të djergës në bjeshk, ka ritualet e dasmave, të kanagjeqeve, ritualet e vdekjeve dhe të vajtimeve, edhe gjitha këto bojnë që të planit jetë një reality show i papërsëritshëm në krejt folklorin apo pasurinë shpirtërore të vendit dhe të kombit. Dhe gjithë ky kryqëzim kulturash, individualitetës, zhanësh të ndryshme kanë bërë të mundur që të frymëzojnë në mënyrë të jashtëzakonshme dhe fakti që një numër kaq i madh poetësh, shkrimtarësh, studiosish, përkthyesish, biografësh kanë lindur dhe vazhdojnë krijimtarinë e tyre, si thotë, mes pjesa më e madhe në kulmin e energjive krijuese të tyre, tregon që plani ka qenë një burim i fortë frymësimi. Të planasit, si në shumë fshatra të vendit, vitet e fundit janë larguar. Me notat e gjalla edhe të dhimbshme e përshkruan poeti Skënder Buçfapaj. Edhe e braktisur si që është tashi kulla jonë e madhe, midis asaj fushë, midis atyre arave edhe livadheve, pemtoreve, pike rëndesës e të gjitha kullave, shtëpive, banesave, ku ëndrat shikohen shqip. Edhe e braktisur pra, ajo është plot me ëndrat tona, sa do largë jemi në parat dhe, apo në për botë ne, vazhdojmë të shikojmë ëndrat tona nga jo kullë, dhe çdo herë që të zgjohemi prej një ëndre të re, ne vazhdojmë të dalim në të njëjtat dritare, ku dolëm për të parë realitetin pas ëndrës son të parë. Por tymtarët në pjesën më të madhe e janë në funksion dëshmi e vazhdimësisë së jetës. Ky fshat është i religjionit musliman. Në të ka funksionuar edhe sekti halvetian. Por është një fakt i dhimbshëm që Hoxh Dusha, një klerik që ka shërbyer për dekada si imam, ka vdekur në burgjet komuniste në moshën 73 vjeçare. Edhe shehu i teqis së fshatit, Shaban Ahma Gjokaj, ka vuajtur në ferrin e burgjeve komuniste 15 vjet. Teqja halvetiane në plan vizitohet nga një numër i madh besimtarësh. Ktu është vendi i virgjëreshave, që po quhen ose vajzave burra. Në këto kohë janë të njohura Sokoli Doçajve, Akia e Shehajve, Ahma Gjokaj, Shkurta Nukshini, Jasan Papajve edhe Emine Zeqa e Malajve. Ato kanë zgjedhur me dëshirën e tyre vajzërore që të sillen edhe të jetojnë burrërisht. Secila prej virgjëreshave të të planit nuk ka zgjedhur të jetë vajzë burrë pse nuk ka pasur vëlla, por secila prej tyre ka dashur të ishte edhe një vëlla më shumë mes vëllezërve të tjerë. Drejtimi i këtij institucioni, pra to
është i natyrshëm, ndërsa trillet dhe teprimet me virgjëreshat u shfaqen në shkrime, dokumentar, filma, si jo reale, që nuk kanë të bëjnë me virgjëreshat e të planit dhe as të tjera të krahinës të Tropojës. Të plani është vendi i diellit. Diellin ky vend e ka në shpirt dhe në mendim, si rallkush. Aq diell ka për dheun, për qiellin dhe për shpirtin këtu, sa populli thot se këtu dielli nuk din të perëndojë.